Policia intervistoi një shkryetarët e komunave paralele në Veri, reagon lista sërbe, akuzon qeverinë e Kosovës për përndjekje politike. Mbyllja institucioneve paralele sërbe në Veri, reagon edhe njëherë BE-a, i bën thirrje Kosovës të evitojë tensionet. Emisari BE-s Miroslav Lajçak vjen në Kosovë më 6 tator për gadi takimin e radhës mes Bislimit dhe Petkovicit. Sulmohet fizikisht një oficer korrektues në qendrën e paraburgimit në Hajvali, dërgohet në ÇKK për tretman mjekësor. Përshëndetje për gjithë juve, shikues të nderuar, po ndiqni drejt për drejt edicionin orës 15 në të 7. Ish nën kryetari i komunës paralele sërbe në Veri, Ivan Zaporozhac, është intervistuar në stacionin e policisë në Veri të Mitrovicës në ndyshimin për falsifikim të dokumenteve. Për të njëjtën arsye, në ora 16:00, policia pritet të marrë në pyetje edhe nën kryetarin e listës sërbe Igor Simić. Vetë Simić në një konferencë për media të mbajtur sot, tha se do t'i përgjigjet pozitivisht ftesës për intervistim nga policia e Kosovës. Duke folur në emër të personave që kanë marrë këto ftesa për intervistim, Simić tha se ato i shohin si përndjekje politike. Sipas tij, ky vendim është përsekutim i popullit sërb, pasi sipas tij institucionet e mbyllura ofronin shërbime për qytetarët. Po për mbylljen e institucioneve paralele sërbe në Veri dhe marrjen në pyetje të ish-kryetarëve të tyre, ka reaguar sot edhe Bashkimi Evropian. Sipas dhënësit të këtij institucioni, Petër Stana, autoritetet e Kosovës duhet të evitojnë çdo veprim të njëanshëm dhe të pakoordinuar që mund të kontribuojë në rritje të tensioneve edhe më tepër. Sipas tij, zgjidhje duhet të ketë në kuadër të dialogut të lehtësuar nga BE-a. Ne kemi një situatë që edhe ashtu është tashmë shumë e paqëndrueshme. Mesazhi kryesor për autoritetet e Kosovës është evitimi çdo veprimi të njëanshëm e të pakoordinuar që të kontribuojë në rritje të tensioneve. Kështu që po angazhohemi me partnerët në Kosovë, po u dërgojmë mesazhe dhe shpresojmë që të jemi në gjendje të zgjidhim më në fund këtë çështje, të zgjidhim aty ku i takon. Në kuadër të kornizës së dialogut të lecuar nga BE-a, ka thënë ai. Këtë mesazh të zëdhënësit të BE-s duket se ka marrë seriozisht edhe emisari për çështjen e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak. Siç ka raportuar Radio Evropa e Lirë, ai më 6 tator pritet të vizitojë Kosovën. Kjo vizit, si që ka deklaruar edhe vet Lajçaku javën e kaluar, ka për qëllim përgatitjen e një takimi në nivel krye negociatorësh në kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kësaj radhe, si pas burimeve, Lajçak pas Prishtinës nuk do ta vizitoj Beogradin. E kryeministri Kosovës Albin Kurti sot ka pritur në takim kryetarin e Mitrovicës së Veriut Erden Atiç, në kryetarën Katarina Adančić dhe gjithë stafin e komunës. Sipas njoftimit, kjo është bërë për t'i përgëzuar për punën dhe përmirësimin e shërbimeve për qytetarët e Mitrovicës së Veriut. Tema qendrore sipas njoftimit të kryeministrisë ishin qeverisja komunale, arritjet dhe sfidat dhe bashkëpunimi me nivelin qendror. Tutje theksohet se gjatë takimit u diskutua dhe rreth mundësive për bashkëpunime të reja përfshirë ato ndërmjet komunave në veri të vendit dhe për projekte të reja për çka është e nevojshme mbështetja e qeverisë. Përveç me kryetarin Atiç, kryeministri Albin Kurti është takuar edhe me shefin e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, ambasadorin Ajvo Orav. Sipas komunikatës, bëhet e ditur se Kurti dhe Orav kanë diskutuar për marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe BE-s
bazuar në vlerat e përbashkëta dhe avancimin e lirive themelore. Ndër të tjera, Kurti theksoi se Kosova ka aplikuar për antarësim në Bashkimin Evropian në mesin e dhjetorit të vitit 2022, është përkushtuar për të kryer reformat e nevojshme për antarësim. Ndërkohë, brenda pak minutave, Kryeministri Albin Kurti do të zhvillojë edhe një takim. Në ora 15:00 është planifikuar që Kryeministri të presë në zyrën Ministrën e Jashtme të Finlandës, Elina Valtonen. Kjo e fundit para disa orëve është takuar edhe me Ministrën e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Donika Gërvala. Tem diskutimi me homologën e saj, Gërvala tha se ishte siguria në veri të vendit, ndërsa ka insistuar që ura mbi lumin i bër duhet të hapet, pasi si pasaj vetëm kështu ajo shëndrohet në një simbol të pajtimit. Zhvillimet në veri të vendit e veçanërisht për situatën e urës kryesore në Mitrovic. Kjo urë, e cila ka simbolizuar ndarje dhe përçarje për shumë vite, duhet të hapet. Vetëm kështu ajo shndërrohet në një simbol të pajtimit dhe të bashkimit. Kosova është e përkushtuar të zbatoj sundimin e ligjit në çdo cep të territorit saj, duke garantuar të drejta të barabarta për gjithë qytetarët, pavarësisht përkatësisë së tyre etnike. Për hapjen e urës mbi lumin në një bërë, kritika ka adresuar edhe kreuja AK-s Ramush Haradinaj. E ka thënë se policia e Kosovës e ka presionin politik të kryeministrit Albin Kurti, që sipas tij po instrumentalizon këtë institucion për interesa elektorale sa është në qeveri. Në prag të përvjetorit të themelimit së policisë së Kosovës, Haradinaj ka shkruar në Facebook se Kurti mund të mbajë fjalën prekës, por sipas tij Kurti fjalët i ka vetëm mashtrim. Policia sot nuk e ka kujdesin e qeverisë, por e ka presionin politik mbi të. Kurti edhe i sulmoi me gur sa ishte në opozitë edhe po instrumentalizon policinë për interesa elektoral sa është në qeveri, ka shkruar kreu Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Haradinaj ka premtuar se nëse vjen në pushtet, paga minimale brenda policisë do të jetë 1000 euro, si dhe zyrtarët policor do të kenë sigurimin shëndetësor. Ndrojmë temë, sot është lansuar skema e kuponëve mbështetje për pjesëmarrjen e fëmijëve të cënueshëm në shërbimet e kujdesit dhe fëmirisë së hershme. E pranishme këtu ishte edhe ministri i Arsimit Arborien Agavsi, e cila ka thënë se edukimi në fëmirinë e hershme është tregues kyç i shëndetit dhe ekonomisë së një vendi. Me ritme intensive të punës, miratuam në Kuvendin e Republikës Kosovës ligjin për edukimin në fëmirin e hershme, një ligj ky i cili u bazua në hulumtime dhe raporte që dëshmojnë se sa më herët që fillon edukimi dhe përfshirja e fëmijëve në edukimin e tyre, aq më të suksesshëm bëhen edhe individët kur rriten. Në mes tyre, këtyre vlerësimeve, ishte edhe vlerësimi nga Organizata për Bashkëpunim dhe Zhvillim Ekonomik në Botë, OECD, e cila konsideron edukimin në fëmirin e hershme si tregues kyç të shëndetit e ekonomisë së një vendi dhe si faktor thelbësor në zhvillimin e qëndrueshëm. E në Prishtinë rreth gjysmë milioni euro është kostoja e ndërtimit të pllakave, shkallëve dhe taracave në lagjën Dardania. E për t'i parë nga fërpunimet, erdhi kryetari i Prishtinës Përparim Rama. Sipas tij, në këtë lagje nuk është investuar me dekada, ndërsa shpreson se ky investim i rregullon problemet që ka pasur kjo zonë. Po planifikohet të përfundojnë për 180 ditë. Kaq kohë ka parashikuar komuna e Prishtinës se do të zgjasin punimet në lagjen Dardania te Santeja për ndërtimin e pllakave, shkallëve e terracave atje. Vendpunishtën të enjtën e vizitoi kryetari i kësaj komune Përparim Rama. Po investimet që kanë qenë këtu kanë qenë veç e veç prej investitorëve të ndryshëm edhe kemi një gjendje të mjerueshme sot. I pari i Prishtinës tregoi se ky projekt i kushtoi gjysmë milion euro buxhetit të kryeqytetit. Prej sot e tutje kemi një plan dinamik 180 ditësh me një investim rreth gjysmë milion euro me një dizajn të ri cili përshtatet hapësirave këtu të kësaj kohe, pra një dizajn retro,
edhe një përmirësim i dukshëm pra i gjitha këtyne hapsinave këtu për gjithë qytetarët që jetojnë në këtë pjesë, po ashtu edhe të tjerët që do ta vizitojnë. Për këtë investim detaje dha edhe drejtori i investimeve kapitale Krenar Xhaferi, sipas të cilit kjo lagje është në gjendje shumë të rëndë. Na jemi rritë në këto hapësira, nuk janë trajtuar më herët, në këtë formë të trajtimit janë gjitha format e trajtimit, pra kanalizimi fekal nëse ka nevojë, gjitha detajet janë menduar. Janë mendu edhe hapësirat jashtë pra urbane, duke mendu ulset, duke i mendu shfortat e bërlogët. Si pas kryetarit Rama, në këtë lokacion nuk ishte investuar fare për dekadat të tëra. Ndrojmë temë, një oficer korrektues është sulmuar fizikisht në Hajvali të Mërkurën në mëngjes. Policia e Kosovës ka bërë të ditur se rasti është raportuar në polici nga oficieri. Viktima ka pranuar tretman mjekësor, ndërsa lidhur me rastin është njoftuar prokurori. Rasti është cilësuar si sulm ndaj personit zyrtar. Policia e Kosovës po e heton një rast vrasje në tentativë në Pej, pasi një person ka njoftuar se djali i tij është sulmuar me armë zjarri nga persona të panjohur. Rasti ka ndodhur të Mërkurën e viktima nuk dihet nëse ka pranuar trajtim mjekësor pasi si pas ankuesit nga frika ka rezervuar biletën aeroplanit dhe është larguar. Në vendin e ngjarjes janë gjetur dhe konfiskuar dy fishek dhe dy gëzhoja. Autoritetet policore thanë se viktima s'ka qenë i qasëm për të intervistuar. Shikues së nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Ju rikujtoj që të rejat e fundit vazhdimisht në Korali gjeni dhe në portalin gazetaexpress.com. Unë ju falenderoj për vëmendje, deri në edicionet e ardhshme, miru pafshim.